kam dhe një paraemërim publik për gjithë spionët e shërbimit informativ shtetëror. Dhe të spakur sigurisht që nga mbrëm deri sot po vërtiten si hiena rreth rrotull Partisë së Lirisë, Qëndroni larg. Qëndroni larg sa godinë se as Altin Dumani nuk do të bëj dërman. Dhe sigurisht një tjetër paralajmërim kam për Edi Ramën personalisht. Nëse Ilir Metës i ndodhë gjë brënda ambjenteve ku është izoluar, përgjithësia do tjetë e ti personale. Jo vrim miu, po as vrim gjilpore nuk do gjej. As vrim gjilpore. Faleminderit, fjala për ju zoti Pec, për të sqaruar dhe njëra të çfarë ndodhte. Besoj e keni parë gjithë videon. Besoj e keni parë të gjithë videon se çfarë ndodhi aty në atë skenë krimi, në atë akt terrorist që na terrorizuan njerëz me maska, të armatosur me automatik që drejtonin armën ndaj nesh. Ishte një terror. Dhe nuk po kuptonim çfarë po ndodhte në atë moment. Ishte rrembim, ishte eliminim apo çfarë ishte? Një terror ndaj presidentit Zotit Meta, një terror psikologjik ndaj meje. Dhe vetëm thonin do vini me mua, do vini me ne. Dhe mos folni fare. Dhe ne i tham, na jepni një urdhër, kush jeni ju? Do vini me ne dhe mos folni fare. Na nxorën me forcë nga makina, ashtu si dhe ju e keni parë gjithë, që është të tmerrshme të nxirren një ish president dhe një president i partisë në atë mënyrë. Por momenti që unë të luan dhe unë të rëmë nga makina, më vuan prangat në duar dhe Zoti Meta e shëshuan të makina bardë në brapa. Dhe ma dje nga pamjet që e kini parë kanë ushtruar dhe forës dhe njëri nga ta policët e ka goditur. Nuk nga kanë lijuar të bëjmë asë një telefonat, asë brenda të komisariatë. Kam kërkuar disa herë të njoftoj dhe familjen, sepse janë moshë madhore, vojnë nga tensioni, kanë probleme, jemi njerëz mbi gjitha, kemi familje, por ata nuk e kanë gjë njeriu. Nuk pyesnin, prisnin vetëm urdhën nga lartë. Jemi mbajtur kohë në komisariat, dhe prangan duar, rreth 40 minuta. Dhe në ndanë me Zotin Meta në dhomat ndryshme, nuk në lanë bashkë. Nuk kishim asë një mundësi komunikimi. Nuk kisha mundësi asë një telefonate. Asë ma avokatin, asë ma asë një. Vetëm thoshte prisni, prisni, prisni. Dhe më kemi ne të mbi 2 ore e gjysë aty, duke pritur kotë. Nuk vinte asë një. Asë policia, asë BKH-ja, asë një, asë prokurorë. Sepse prisin urdhat nga lartë. Nuk kam që të më tjetër, besoj keni parë gjithë pamjet dhe keni parë çdo gjë. Marë si koreshën nga Syri Televizion, Zoti Blushi, sa të pak më parë se do të depositoni dhe një kallëzim penal. Po. Do bëni një kallëzim penal në spak për spakun, kundër spakut, sa besim keni të kjo strukturë dhe apo do drejtojnë edhe në instanca ndërkombëtare, duke qenë se cituat pak më herët edhe gjykatën evropiane të drejtave të njerëzit e para? Po, vazhdoni, ndjes. E dyta, nesër është parashikuar të jetë seanca për Ilir Metën në orën 9:30 në SPAK. A do të bëj Partia e Lirisë protesta simbolike duke qenë se ka cilësuar si arrestim politik atë që ndodhi një ditë më parë me Ilir Metën? Do të bëjmë kallëzim penal
sepse dokumenta